Ne vazhdojmë të flasim rreth disa argumenteve që lidhen me detaje nga sjellja dhe cilësitë e pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam. Edhe në ditën e sotme, me varësinë e Allahut azza wa jall, do flasim për një cilësi shumë të rëndësishme prej cilësive të pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam, për të cilën në fakt kemi të gjithë nevojë në komunikimin tonë të përditshëm. Edhe që është besnikëria, besnikëria, drejtësia, nëshmëria në komunikim me njerëzit në përgjithësi. Ju e dini se në krye të herës, pejgamberi jonë alayhi salatu wassalam, për para se të dërgohej, pra për para se të mërinte në moshën 40 vjeqare, njihej në mesin e kret arabëve si El Emin, Muhammed El Emin alayhi salatu wassalam, pra njëri besnik, njëri i fjalës, njëri i besës. Dhe kështu vazhdoi pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe evolosi këtë mirësi të madhe me cilën e kishte stolis Allahu azza wa jall, duke thënë se muslimani nuk gënjen. Nuk gënjen. Kur e pyeten se a ban muslimani besimtari kështu, kështu prej disa gjunaheve, tha edhe mund ta baj këtë, edhe mund ta bajnë atë, edhe mund ta bajnë. A gënjen? Tha nuk gënjen. Në transmetime të shumta tek Imam Buhari, por jo vetëm, i shohim disa ngjarje dhe disa realitete shumë interesante në komunikimin që kishte pejgamberi alayhi salatu wassalam me shoqërinë e tij, musliman dhe jo vetëm. Për shembull, përmendet që para dërgesës së tij alayhi salatu wassalam, kur Qureshët po rinovonin Kabën e mëdhenshme, pra shtëpinë e parë të adhurimit, ndonë se e kishin mbush atë me idhuj, por e ishte një vend adhurimi i shenjtë edhe për ata, tamam? Pasi e kishin rinovu atë dhe do të vendosin gurin e Qabës, gurin e zisë, që i themi, ata u përçan me njëni tjetrin, dikush thoshte duhet me e vendosë ne, që ne jemi kush jemi, dikush thoshte për ne jemi fisi ma i madhë, dikush thoshte për ne jemi lodhë ma tepër, dikush thoshte kështu e dikush thoshte ashtu, dhe atëherë ranë dakord që personi i parë që do të hynte nga dera e Qabës, do ta lënin zgjidhjen e këtij problemi në dorën e tij. Dhe personi i parë që hyri ishte pejgamberi jonë alayhi salatu wassalam, ai zotnia besnik Muhammed el-Emin. Tamam? Dhe sa e panë thonë, o, ky është besnik. Dhe këti, ja ndëgjojmë fjalen. Pra nuk ishte askush, asnjë lloj kundërshtie që me elan zgjidhjen e këtij problemi në dorën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe nga urtësia e tij, shikoni, nga urtësia e tij sallallahu alayhi wasallam ishte që urdhëroi që të sillej një cop, një beze, dhe të vendosej guri në mes të saj dhe përfaqësuesi i çdo fisi dhe çdo kabile të vinte dhe ta merrnin të gjithë së bashku atë, dhe të shkonin drejt vendit ku do të vendosej guri, dhe kur mbriten aty, të gjithë të rahatum dhe razi për çfarë kishte vendosur pejgamberi, ai zotnia alayhi salatu wassalam me durrët e tij e mori gurin dhe e vendosi në vendin e duhur. Shikoni, urtësia edhe e karakteri i tij alayhi salatu wassalam. Ka than, wallahi inni la aminun fis samai aminun fil ard. Pasha Allahun, un jam besnik në qiell e po ashtu edhe në tokë. Besnik në qiell dhe besnik në tokë. Dhe më than, atë që i kam dhënë Zotit fjalën për me e kry atë amanet, un e mbaj atë dhe jam i respektuar në qiell dhe në tokë. Dhe atë që më ka caktu Allah subhanahu ta'ala për me e realizu dhe me e kry, është biset e kryme. Transmetohet nga Hazreti Aliu radiallahu anhu, se Ebu Gjehli i tha pejgamberit alaihi salatu wasalam, inna la nuk e dhibuke, ne nuk themi fjalë të këshia kundër teje, se je gënjeshtar, jo, ti je besnik, në gjone këte. Inna la nuk e dhibuke, dhe më thanë, ne nuk përgënjështrojmë ty, lakin nuk e dhibu bima gjitë bih, por përgënjështrojmë atë me cilën ti na erdhe. Dhe më thanë, ne e kemi me fenë, nuk e kemi me ty, ti e në rumi, respektuam, ti e besnik, por ne kemi me fenë, ne jemi kundër fejstane. Allahu subhanahu wa ta'ala
shpalli në këto momente ajetin 33 të surës El An'am. Fa innahum la yukadhibunak. Ata nuk të përgënjeshtrojnë ty. Walakin adh-dhalimin bi ayati llahi yajhadun. Shikoni, por zullumqarët mohojnë argumentet e Allahut. E pyeti Hirakli, i pari i Romakëve, Ebu Sufjanin. Kur Ebu Sufjani ishte për një vizit të kë i pari Romakëve, pra një ndër emrat më të mëdhej të Paris së Mekës, tek i pari i Romakëve. E pyeti ky zëtria i Romakëve, i tha, hel kuntum të të himunahu bil kethib? Dhe më dhënë, a e akuzonit ju? Pejgamberin a.s. A e akuzonit si gënjeshtar? Dhe më dhënë, a njihe ky zëtni si gënjeshtar në mesin tuj? Qa i tha? Tha jo, jo. Shikoni, Ebu Gjehli i thot, ne nuk përgënjështrojmë ty. Ebu Sufjani i thot Hiraklit, jo, nuk ka kënë gënjështarë ndo njëherë. Të gjitha këto argumente të dashnët e mi, që na frëmzojnë edhe që mësojmë për tyne. Mësojmë për tyne të dashnët e mi, që muslimani, për te të gjitha situatave dhe realiteteve me cilat përballet në jetën e ti të përdiqme, gjithë shka mund të bajnë, po jo me gënjë. Duhet me unjoft muslimani i sotëm, duhet me unjoft djali i jonë, vajza e jonë, i riu i jonë, reja e jonë, duhet me unjoft si njerës të besës, si njerës që din me rujt amanetin, si njerës që nuk gënjen, si njerës të sinqert, dhe shikoni sa ma i sinqert që t'jesh, dhe sa ma korrekt që t'jesh me këtë cilësit pejgamberit alaihi salatu wasalam në jetën tënde të përditshme, aq më tepër, Allah subhanahu wa taala ka më të ndryshuar fytyrën, edhe ka më të dhënë mbarësi dhe ka më të beku. Ka më të dhënë mbarësi dhe ka më të beku. Edhe mos mendon se nuk ka më të shpërblyer Allahu subhanahu wa taala atë veprim që ti bën për hir të ti, duke e vendosur veten tënde në petkun e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Sa që kushdo që të pyetet për zotin tënde, askush mos të guxojë me thënë një fjalë të keqe për ty, me thënë po. Ky nuk gënjen. Ky nuk e njohim si mashtrues, nuk e njohim si hipokrit, nuk e njohim si një ves apo disa vese prej veseve dhe prej veprimeve të pakanshme. Allah Allah. Është transmetuar se pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte njeriu ma fjalë mirë dhe ma fjalë drejtë. Allah të shpërbleft. Ma fjalë miri. E kemi thënë, nuk ka shadiken, nuk ka fytiken. Madje i ashlut Allahu subhanahu wa taala në fund të jetës së tij, që Allahumma, nëse kam shadiken apo kam mallkudiken, çka kemi thënë? Nëse kam shadiken apo kam mallkudiken, le të jetë ajo fjalë mirësi dhe bekim, pastrim dhe dlirësim nga ana e jote për atë person. Nëse kam shah nuk e ndonjëherë, nëse i kam thënë dikujt një fjalë të rënd, Allahumme bani këtë falje, mëshirë, mirësi, bekim, pastrim e tjerë e tjerë. Shikoni, dhe Allah subhanahu wa taala ja ka pranuar duan e ti. Ma fjalë miri, ma fjalë amli. Ne shpesh përballemi me situata që na vlon uji me të parën. Prandaj kanë thënë që ma mirë me hesht se sa me thënë një fjalë për cilën do të pendohesh për gjithmonë. Për njëtë kanë thënë që nëse fjala është prej argjendit, heshtja është prej florinit. Ma fjalë miri, alaihi salatu wasalam. Ma i drejti i krejesave të Allahut azza wa jall, erdhi një ditë një person dhe i tha, gjyko me drejtësi, ja Muhammed, i'dil. Pra banu i drejt, i tha, alaihi salatu wasalam, wajhak, i mirë i ti, wajhak, fa men ja'dilu in lem a'dil, e vërë i ngrati ti, nëse unë nuk jam i drejt, kush është i drejt? Mirë, po kush e thot këte? Këte e thot një person që është shumë komod në vetën e ti, edhe një mirë vetën e ti. Këte e thot një person që është i aft, është i fort, ka karakter të fort, është i vetëdijshëm për cilësitë e ti, wajhak, i mirë i ti,
nëse unë nuk jam i drejt, kush është i drejt? Edhe ti si musliman, në përditshmërinë e marrëdhënieve tuaja me krijesat e Zotit, e për duhet me kenë krenar, walillahi al-izzatu, wali rasulihi, walil mu'minin, krenaria është e Allahut, e dërguarit e ti, e besimtarve, e për ti e besimtar, ti e musliman, ti e krenar, ti nuk duhet me leju, dikën me thanë, me të vu në dyshim për fjalën tënde, për besën tënde, për pasërtinë tënde, për ndershmërinë tënde, për drejtsinë tënde, për karakterin tënd, për cilësitë tuaja. Në një moment mundesh me thënë, nëse unë nuk jam i drejtë, nëse unë nuk jam i pastër, nëse nuk jam i sinqert, nëse kush është? Thuje se e ka thënë pejgamberi jot alayhi sallatu wasallam. Por për me mrit te grata, për me i thënë dikujt që të vënë dyshim i ngrati ti, nëse unë nuk jam, kush është? Ti pa tjetër që duhet me ulodh me nefsin tënë, për me mërrit në një pozit, që është pozita e cilësive të pejgamberit alayhi sallatu wasallam. Ju me kenë më dyshje, herë kështu, herë ashtu. Edhe jam edhe s'jam. Nga një herë edhe e tepraj, nga një herë edhe e them një fjalë që s'duhet. Nga një herë edhe nuk jam i drejt, nga një herë edhe nuk jam i pasër, nga një herë nuk... Jo, nuk është kjo. Jo, ti e musliman. Edhe ti vetë se nalsohesh ditë pas dite, edhe vrapon ditë pas dite për të fitu bekimet e Allahu subhanahu wa taala, duke u vesh me cilësitë e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Weha kjo, i ngrati ti, kush është i drejt nëse nuk jam i drejt? Oho, është e madhe kjo, është e madhe pasha Allahun. Në këto momente, në ka arë në gjemi djali i hoqës tonë, doktor Salahudin Keftarut, i cili t'i uroj mirë se ardhin, edhe kjo është si me fol, a dinë si është kjo t'ashti në praninë e ti me folu këtu nga kjo kursi, si ai regulli që thot, i dha hadar al ma u batar të jemum, dhe më, kur vjen në uj, nuk kam avën për të jemumin, të më, mirë po një kërkova zëtë njësë ti, që në ka urnu në shkodër, edhe në ka nëru Allahu subhanahu ta'ala në praninë e ti, i kërkova që me e majtë sa dersin gjumas, ose hytë bën e gjumas, mirë po, vaj nuk kishte, nuk pranoj, kishte dëshirë që ky që flet me i realizu këta, dhe unë në fakt jam në siklet, jam në siklet se aj është djali i hoqës tonë, por është edhe në kam të hoqës tonë, edhe është si me fol një i vogël para një shumë të madhi, po kjo është prej mirësisë zotnisë të tjë dhe shikoni si ku ka shku është ullë, la haule vela kote, la vela. Shikoni ku është ullë, brati. Allah, Allah. Do të amyldi, se mjafton me kaqë për sotë.